Ndryshimet e miratuara së fundmi në kuvënd në ligjin për këshillin e lartë të drejtësisë kanë detyruar institucionin e pavarur të zbardhë mbledhjet me dyer të mbyllura. Për herë të parë, KLD ka bërë publike diskutimet për kërkesën e ardhur nga majoranca për shkarkimin e dy antarëve, Elvis Çefa dhe Lulzim Lelçaj. Në diskutim, antarët e KLD-s janë shprehur kundër kërkesës për shkarkim, duke e cilësuar si një përpjekje të shumicës për të uzurpuar një institucion të pavarur. Kreu i shtetit një herë, kryetari i KLD-s Bujarni Shani, ka dalë në mbrojtje të gjysorit duke deklaruar se më shumë se sa drejtësia, korrupsioni është më i madh mes politikanëve. Është vërtet që ka afera korruptive midis gjyqtarëve, midis prokurorëve, por praktika e jetës tonë jo vetëm ka krijuar perceptimin, por edhe ka konfirmuar se ky korrupsion është shumë herë më i madh midis politikanëve. Ka një konflikt të madh interesi në rastin e përballjes midis politikës dhe sistemit gjyqësor, sepse në fund të fundit njerëzit e korruptuar mes politikanëve janë ata të cilët do të gjykohen nga njerëzit e gjyqësorit, të cilët natyrisht që nuk janë të interesuar realisht për një gjyqësor të fortë. Ajo që është e rrezikshme dhe që del qartësisht në këtë shkresë është që synimi final të jetë që e gjithë veprimtaria jone këtyre viteve, sidomos e periudhës së fundit, të konsiderohet nul, pas një pasojë juridike dhe më pas të i hyet me një këshill të lartë të drejtësisë të reformatuar, të vendosur tashmë nën kontrollin absolut politik, të hyet sistemit me kazëm dhe lopatë, ashtu siç u bë para shumë viteve në shumë gjëra të tjera në këtë vend, dhe të çmontohen dhe ato pak gjëra që ne besoj kemi arritur të bëjmë me punën tonë intensive të këtyre dy viteve. Po ta shohësh, i gjithë materiali është përgatitur nga antarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të goditur antarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Dhe të them të drejtën që njerëz të zgjedhur nga parlamenti mund të vinë me bindje politike brenda Këshillit të Lartë të Drejtësisë, mund të jenë të zgjedhur politikisht, por në momentin që hyjnë në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, zhvishen nga udhëzimet e partive. Unë them që kërkesa është një uzurpim total që po i bëhet pushtetit gjyqësor. Por mbledhja është shoqëruar me debate të forta lidhur me vendimin e fundit të KLD-s për të dërguar në gjykatën kushtetuese ndryshimet në ligjin për funksionimin e këtij institucioni. Antarët Dritan Hallunaj dhe Sokol Çomo kanë shprehur rezerva ndaj deklaratës së KLD-s se unanimisht ky institucion i ka konsideruar antikushtetuese ndryshimet në ligj. Për sa i përket votës kundër, unë nuk jam dakord me këtë mënyrë të operimit të lëshimit të deklaratave. Ky është një organ kolegjial. E kam theksuar edhe herë tjetër që praktika e lëshimit të deklaratave pa u konsultuar në tryezën e Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka qenë e kundralishme dhe po ju jap një shembull që kjo kundralishmëri çon edhe në të pavërteta të rënda dhe në disinformime. Çdo doja të quaja të qëllimshme të opinionit. Vetëm për mbledhjen e kaluar është thënë që Këshilli i Lartë i Drejtësisë në mënyrë unanime një herazi çmon që ligjet që ka bërë parlamenti janë antikushtetuese, ndërkohë që kjo është një e pavërtetë shumë e madhe. Atëherë, për sa i përket votës time kundër, unë personalisht në disa nga këto kam qenë kundër, dhe duke filluar që nga pika e parë, që ka të bëjë me konfliktin e interesave dhe promovimin e antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, unë personalisht nuk kam paraqitur asnjëherë kërkesë, se kështu e kam vlerësuar që nuk mund të promovohen. Gjithashtu duke vijuar edhe në zgjedhjen e antarit të bordit drejtues të shkollës së magjistraturës, zotit Gjin Gjoni, unë kam votuar kundër. Po ashtu dhe për zgjedhjen e zotit Fana kam qenë kundër, si dhe për pikat të tjera, për të mos ju ngrënë edhe kohë.